vija i moment kur e rësohen sytë. Do të vi momenti kur rajet e zemrës paksohen, e s'do kesh forcë të thuash asnjë fjalë. Vjen fundi e trupit, trupi do të mbështjellet me një mbulesë të bardhë, e për ty do të fillojnë të qajnë të rritur e fëmijë. Ti do t'i dëgjosh. Do t'i dëgjosh e s'do mund të lëshosh me asnjë zonë. S'do mund të marrësh as ushqimin me plot shije. Kur do bëhesh? Do bëhesh ushqim për krimbat në tokë. Mos me qani mi varë, sepse kur isha gjallë vetëm gjembat me shpani nga ju. Mos t'ju bije keq kur dheu t'ma mbuloj trupin. Mos hajdeni ma të varë i ma më mpa. Mos t'ju bije keq. Mos t'ju bije keq me thanë person i mirë i shkanë. Mos derë një lotë për mu. Mos derë një lotë për mu se atërë s'muj me marë frime mi u shikuë.